Ne mundohemi, pra, mbi planifikimin që bën qendra e botimeve të për diasporën, bashkëpunim edhe me Ministrinë e Jashtme që koordinojmë pikërisht këtë proces, mundohemi që të furnizojmë sa më shumë dhe të përgjigjemi kërkesave që ka diaspora për libra. Ata kanë një kërkesë të vazhdueshme dhe kjo buron nga ai dëshira e madhe që ata kanë për të punuar për gjuhën shqipe dhe kjo është një gjë shumë e rëndësishme. Ne kemi plane për diasporën, sigurisht edhe në seminar ato u mbështetën dhe u shpalosën nga të dy ministret e arsimit, qoftë Ministri i Arsimit të Kosovës dhe Ministri i Arsimit Shqiptar, por nga ana tjetër ne kemi bërë hapa edhe në drejtim të programeve të reja për diasporën, siç është mësues për Greqinë, kemi që pas takimit që kryeministri bëri me Në Athin, ne kemi tashmë duke në proces, duke e përpunuar edhe një herë, jemi në fazat e fundit të. Po flitet për programit. Një klas në programin arsimor grek apo gjithmonë në kuadrin e kurseve të gjuhës shqipe? Në kuadrin jo vetëm të kurseve të gjuhës shqipe, por dhe të mësimit të gjuhës shqipe në klasa të dedikuara për mësimin e gjuhës shqipe dhe të këtyre mësuesve të cilët jetojnë në Athin apo mund të jetojnë po marr për për shembull Athinën sepse atë e kemi në konkretisht në proces, të cilët kanë mbaruar për mësuesi apo kanë mbaruar në një deg të qoftë edhe jashtë shtetit, por janë në mësuesi, të cilët në bazë me disa kritereve të përcaktuara do të punësohen në këto shkolla të mësimit shqip në Athin. Kështu besoj se do të kemi ecuri dhe procese të tjera në vazhdimsi edhe me vendet e tjera të diasporës. Jo vetëm Athina, por Italia fqinje, Italia, gjithashtu është një ndër shtetet me të cilët ne kemi dhe marrëdhënie të mira. Zona e Arbëreshëve na ka ngritur një shqetësim për njësim të kurrikulave, më shumë për fajësi të shtetit shqiptar në mësimdhënien e gjuhës shqipe dhe ka edhe një tjetër element, përfshirjen e autorëve shqiptarë që jetojnë jashtë trojeve tona në kurrikulat arsimore. Për këtë po shihet, po mendohet një gjithë përfshirje? Pa tjetër që ka një gjithë përfshirje, ka kriteret për caktuarat të cilët ata kanë të drejtë të aplikojnë për të qenë pjesë e kurrikulave dhe janë, si thuash, komisionet e caktuarat të cilat marrin dhe shqyrtojnë dhe analizojnë gjithë veprimtarinë për të qenë dhe ata pjesë e kurrikulave tona. Zoti Zukali, duke pasur mundësinë që të keni dhe zëvendës ministren e arsimit këtu, keni ndonjë shqetësim që mund t'i adresoni asaj për sa i takon mësimit të gjuhës apo pse jo, edhe më tej, përveç se klasës së gjuhës? Përshëndetje zonja ministre Guga, ju uroj vitin të mbarë për të gjithë studentët shkollore edhe për të gjithë ministrinë e arsimit. Edhe suksese më të ishme. Me sa duket kemi një humbje të linjës së internetit, nga ekipi i programit do mundohemi që ta kemi edhe një herë zotin Zukali, sapo linja të jetë stabil. Duket qartë azi, zonja Guga, që diaspora e ka një breng të madhe pjesën e gjuhës shqipe. E kemi vërejtur edhe nga flukset e migrantëve që kthehen gjatë muajit gusht për pushimet. Ata e ndjejnë nevojën e domosdoshme për ta pasur gjuhën shqipe kudo në vistet që jetojnë. Por a është e mundur, duke u referuar shpërndarjes gjeografike që ata kanë kryesisht në Evropë për t'i plotësuar këto nevoja? Po, janë të planifikuara, pra aty ku ka një përqendrim të nxënësve, të mësuesve që punojnë me tekstet e gjuhës shqipe dhe janë të dedikuar për mësimin e gjuhës shqipe, ku edhe vendet pritëse ku ata kanë vajtur, kanë edhe ata një paraksesi dhe i mbështesin ato, patjetër ne jemi një faktor mbështetës edhe për ta. Janë shumë kërkesa që vinë në fakt për diasporën, ne hap pas hapi i trajtojmë ato dhe i mbështesim. Për kjo është edhe arsyeja që ne shpesh herë organizojmë takime si që janë samiti diasporës ku mblidhemi bashkë, dëgjojmë hallet e njëri tjetrit dhe përpiqemi të plotësojmë maksimalisht brenda të gjitha kushteve që ato kanë dhe për kjo edhe vetë nisma e fundit që ne kemi marrë tani mësues për Greqinë është një mbështetje goxhe e fuqishme që ne japim. Qëllimi jon ky është, i përgjithshmi është që ne të ruajmë gjuhën shqipe kudo ku ata ku ka shqiptar. Në brezin e internetit, ndonëse sikurse në këtë lidhje direkte nuk po na funksionon si duhet, a shihet mundësia e klasave online nga ana e ministrisë apo shkollave shqipe të këtushme që të jenë të aksesueshme për cilin do prej fëmijëve që do t'i ndjek ata?
Atëherë, ne sigurisht digitalizimi ka bërë të mundur shumë lehtë ndërlidhjen edhe mundësinë për të pasur një bashkë ndërlidhje dhe komunikim. Pandemia përveç anëve të që solli pasojave jo të mira që solli në shëndetin, na mësoi edhe diçka tjetër, na dha një armë të fortë se si do jetë një mënyrë tjetër komunikimi dhe gjatë asaj kohe ne patjetër që aplikuam shumë mësimin online. Vazhdojmë të bëjmë takime online, sepse thash, jo vetëm shkurtojnë kohën, por edhe ndërveprimi është i frytshëm edhe në këto online. Janë format të mësimit të cilat neve në kushtet saktuara edhe i aplikojmë. E drejt. Zonja Guga, kënaqësi që u kisha në studio. Dhe unë kënaqësi, faleminderit shumë. Një vit të mbarë shkollor edhe sezon të mbarë gjithashtu për sa i takon punëve të Ministrisë së Arsimit që nuk janë të pakta, por kërkojnë shumë angazhim.